Këtë fundjavë janë autorët e huaj ata që zënë vendin kryesor me botimet e tyre, që tashmë janë ekspozuar në sendat e librave të rinë në kryeqytet. Kështu autori Kilian Roberto Bolano vjen për herë të parë në Shqip me librin e tij Nokturn e Kilit, roman mjaft i vlerësuar jo vetëm brenda shtetit për nga vjen autori, por edhe jashtë tij. Një libër mbi ekonominë titulluar Historia e ekonomisë vjen së fundmi prej autorit John Kenneth Galbraith, ndërkohë që vijoj me romanin e Marin Diaje Tri gra të forta, për të cilin lexuesit femra vijojnë të tregojnë vëmendje të veçantë. Gjithashtu shqiptarohet dhe autori Thomanote me librin e tij me tregime të titulluar Vetvrasje, për të vijuar me romanin e radhës të shkrimtarit Alan Bradley sërish me stelashëve. Lux titullohet një tjetër përmbledhje e re me tregime, e cila vjen për lexuesin shqiptar nga autori Lojer Kume. Ndërkaq që autoria Elizabeth McGregor, e njohur për bestsellerin e saj Djali i Akullajave, vjen të jetë kërkuar me librin e saj të ri Rruga përmes maleve, përkthyer dhe botuar dhe në Shqip kohët e fundit. I vetmi autor shqiptar që vjen me dy botime të reja këtë javë në vitrinën e librit është Saditin Limani. Libri i parë i këtij autori është romani titulluar Livadhet e Pegasos, kurse libri i dytë i tij është një botim studimor me eseistik dhe vëzhgime letrare në përmbajtje të tij, i cili vjen në titullin Hulumtimin e Elegjinë e Duinos të Rener Maria Rilkes. Këto ishin titujt kryesor të botimeve të reja në libraritë e kryeqytetit për këtë fundjavë.